Aldo Bare do të kaloj pjesën e mbetur të jetës në qeli. Gjukata lartë ka rëzuar e kursin e i shkreu të bandës e lushnjës, që kërkon të lirin, duke lënë në fuqi vendimin e i gjukatës apelit për krimet të rënda, që e dënoja atë me burgim të përjetëshëm. Kjo është hera e dytë që Bare rëzohet nga shkalla me lartë e gjysorit, si pas një vendimit i gjukatës kushtetuese. Në shkur të vitit 2017, thuaj se Aldo Bares i është sënuar e drejta për një proces të regull ligjor, duke këthyre së rishdosin në gjukatën e lartë. Referuar vendimit të 5 vite më partë të gjukatës kushtetuese, dosja bare u këthyve për i gjukim në gjukatën e lartë më arsëtimi se janë krye shkelit të rënda procedurale. Aldo bare u arrestua në Turqi në vitin 2006, ndërsa 3 vite më vonë u ekstradua drejtë Shqipëris. Bare një orë ndryshe edhe me emrin Alfred Shkurti, është gjithur fajtor nga gjukata për disa vepra të rënda penale, që nga vrase me paramendim, krimi organizatës kriminale, derit e gjopë Organizata kriminale një edhe si banda i lushnjës, Si pas përguris për krimet e rënda, nisi aktivitetin për e vitit 1999 deri në vitin 2005.